këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Lyerja e flokëve është një proces që të gjitha femrat e kanë kaluar. Problemi që ndron tek produktet që përdorin për të realizuar këtë proces, i cili ndikon në shëndetin jo vetëm të lëkurëson, por edhe të një organi të rëndësishëm që ka kontakt të afërt si që shtruri. Për asë të vendosni se me cilat produkte do të trajtoni dhe ngjyrosni flokët tuaj, ne do të sillim disa informacione të rëndësishme që mund të ndihmojnë. Në 20 vitet e fundit, kryen studime të ndryshme kërkimore se si ndikojnë ngjyrat e flokëve në trupin e njeriut. Gjatë kësaj periudhe është provuar se disa nga këto kimikate janë kancerogjene. Është vërtetuar se gratë që përdorin rregullisht borat e flokëve në moshën 70 vjeçare kanë rrezik 70% më të madh nga kanceri, veçanërisht kancerit të fshikës, gjakut, palcës së estrave dhe gjendrave limfatike. Gjithashtu shtohet rreziku i kancerit të gjirit dhe dyshohet se mund të dëmtojë mëlçin dhe veshkat, të shkaktojë çrregullime të ndryshme hormonale dhe kancerin tek fëmijët, kur përdoret në periudha të shkurtra para ose gjatë shtatzënisë. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme.